Jo, no, actues fresca, Tania, tia, seria-te. Tu has fixat? Tu has tamam, Tania. Tania, no duia tenda megateco, ta tia de llum, no? Oh, zot, Tania, no duia tenda megateco. Tu no sé de llum, que sé que no t'has dit, que això. Ai, amb llum, que això, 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 Kena me e shell bujnë, vjetë dhe. Më vjerëso shumë atë qëndrimin të nga ty. Që u tërgove i drejtë, nuk më mërë ka, për thej që po, kjo është shumë, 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 dhe ka shumë në cifë, kjo është shumë, unë zdo të mbrosh, serozisht të mbrosh. Ju mu s'ka lirë, Allah, kur bo ka bim dal kundra, kur fol drejt, dje i drejt, Allah, dhe shumë, kjo Ti e pizik harë, brego? Ja, se bi. Hapa kota, A të nga të gosa të ujë. Ka për qenë që shumë kesh me këto vapën, po, po. Ka maj mirë, fresk. Mirë, shë? Se në fillim, para 20 ditëve ka qenë shumë zedë, Allah. Ka qenë të merë, bur. Të një ka maj shumë fresk. E lotë shumë e ftohtë. E ftohtë, dhe më dhe bez disë. E që ndodhi mbrëm, isha duke fjetë aty jo? Sa, ti e të fjetë, ja? Po, gjiko, zdo natë. Po. Tjera hato ta. E ke, kam të gjithë, sa ty e kam krevatin, po unë nuk frej më, do të nga gërhime, nga gjonat. E di, nuk e dërët. Nëse mund, jo, mund gërhaj dhe vetë. O, di që kam pas bon fillim në këtë gërhime, të uzan e një astu isha aty, no. Si leshin me tjetë gjumë, fillim pare. Tesh nuk më zë gjumë, po së në gjobën gërë, no. E, mësove këtë të në sekundë, ta do gjesh një gru që Ja, futë të kërari netës për që ti të ratë për. E, në... Masa një orë, orë gjysore, që më kishtë të bëmë për gjumë, se fjerë më vonë shumë. Kur kërcena i mure, ga, ga, ga. Kur? Mrama? Shne? Ato anë këshu drasat hollë, këtu. Po. Qërë në komë, bla, që që kjo më. Gërë, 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 thasë për kërute një hari që të futët më hande mua. A thutë ka në i banë orë, të prejma dhe. Jo, me jo, pasi e i pa dhej që i turi natës, që me kamerë që aty, dhe më shqyur me madhe, me tarë të koka plakur dhe përra. Edhe më qovë unë, shiko unë si që gjithë, kur ishte një më kërë që punë unë, por me atë kronin e madhe jera, jera drasa e të koka një. Edhe kronë të kërë, për dhe të shumë thonë të arriu, të këto, se s'ka shansë tjetë njëri. Banorë nga qenë. Nëse të rabojë, më zërë të... Në më janë këto, më këto, që vinë këto. Banorë nga qenë. Do ke qenë banorë nga këta mizere që vinë për të vjetë në i këshu nga këto lullë shtyre. Ose një dorë barë. O, banorë jo, një këtu ma e në dajë. Ja. O, që që asë bëjmë në këtu, më shë këtu, së hë. Po i gjatë ditat, që e këna bojnë një një tjetëri. Më të ke qenë banorë, plako, i katunit, po. Jo këtu, këtu zbasë një këtu. Nëse të kanëllë që aja, pra, ta kishë qarë që është këtu mena, banori. Që e ka ladër? Gjëmë pas bon fillim, me shumë ato korsët e barit, jo më pas furt ma e na, kus më leshin pa gjumë. Së ku ishin të fjetë gjithë e o kam njetë. Ja, më shumë po këto plenës? Po, më. A po e tja që rëmë plenës? A shkara në po? Kjo është e bugur, që rëmë kjo? Hopa, dhe në futa me një uneza me në. Dra, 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 dra. Yta. E s'po të dhikën ato dhjë me në. Kjo është fantasia, papar. Ta thu? Edhe unë bëjë kërë, pisë një gjithë. Më fanë ose kërë. Më ka lezat me bo që shtë gjana. Më këto anë bukërë. Dhe anë të lezesh me fantasit duhet një tjetë kreativ. Pa të mos për tjenë për shemë të përzime këto ofendime të gjana. Kna është shtu me në. Ska ofendime. Kna është shtu me në, të bo. Tenis, lese, se më kam ofendime. Edhe për thash që standart kjeri. E se më rejtë e iua jo, përvaj. Ti s'ke të prejnë, a kjo në cigare një jo. Qa është karin, të më vje. Pra, mund gjesh në i fjall tjetër, bur. Ska, jo s'ka në fjall, i minu. Se gje, unë e përse i s'prava, zë. Ama, a i është ajo që s'kapin cigare, tri rrë, zë. Pse më brot i gjojë, se gje bërë. Këte i thunë s'kam bërë unë, këte i ofendojë. Pa, që të rëgojë u njezë, ishtë jashtë, Allah dhe shi. Aty duket se ku nëjë fejë dhe gjithë në sytë, si publiku, që mund duket? A të shpegojë publiku të ashtë se unë s'kam pi cigare, unë s'kam pi këshumë. Po vjene e thunë shumë, do të me shumë zanë nga lasë. Ka i budalë të publikës, që publiku që arjeti dhe bëti? Së të rëjë njezë, së të ka dërëtë në pa ne, bërë.
Por një gjysë ore, pas një gjysë ore na kuvim prapë. Njerëz se mos kur ka çik tensione, pse le të mos plak më ke më pak se ne vlen. Tani aty e kohë. E ai televizori tani është i hapur. Gjithë atë kjo. Çfarë do ndodhi? Kush gjithë thotë? Çfarë do thotë? Çfarë do bëj? E duhet të mendoj me një gjë. Hm? Me një pjesë. Nuk po pislliqe? Dhe një qëtë bukë që fantazi. E pislik. Pislik që këto. A në thami pislik, në Allah. Këto arë pislik. To që ke bëti. E me atë e fëtë majë. Me shëtë fiksen e zjarit. Ate që fikë zjarin. Fëtë jo majë në. Një zjarë. A në më bë pislik. Po. Shëpane. Të më kam fëtote ta nesë për vete kjo. Qa, ku që? A jo të fëgjë i ferë, jo, ku që jam. Në kam pa bundje. A jo që rezikë. Të një kontrole. Ta si që një gjë tjetë më pjetë. E lopin fote u mena në shpijë. Bravo, kjo është bravo. Me derët, pullat. Derit të shkatron. Lopa plak. Ashe rezikin, po lopin komandot derit. A i deri modhe, i vrët gjithë. Me gomarin, fote u mena. Gomarin e komandu. Edhe gomarin është i buë. Po bravo. Edhe një t'i vujnë që i këspec kjo unë dhe kjo. Me spec, djetë. Ose ne i pullë një fëtë porë badanine. Të më fantasi për në kanë përnë me farmë. Kanë bëjnë me farmë, për me kapë shumë i gjanë. Po, ti gjua i të kapë, i thurë. Në më këtë vikeqë, të erdi kapësha. A i në këta mund mërzite, po njëzit e tjerë këta në të nëkë me lëtë. Kjo është provokimi më gërë. E përmi ditë e fosë, e s'pune e dhe mjëdim dhe. Këtu do të mi fëtëf këtë emocionet. Po. Këtu do të fëtëf emocionet, këmë të. Këtë mos t'ngele hadri, mos ja bonë, ti mos vesh në cikletit, ja bonë filanë. Diko, ba, banja, pi... Po jo me ofendu, ba, po me bogalata, a gjonë. Jo me ofendu, ba, kushin. Ofendim, pyrët bordel, dhe e themi me ati e mbëllgji një qëto sekundu, dhe. Ofendim ka. Asi leka kulo, nuk është ofendim plako. E ke pasish? Si. Leka kulo, që thonë italian. Ka shekuji? Jo, lesh kuj, do më le pjën pjëthës. A dhe themi një kohë shqipën e kuj, do më le pjëthës. Êshtë derë më plako. Pa me, ba puna që je në Shqipëria, vla. Êshtë kategorie sociali, vla. Jo në Shqipëria përdojti këtë termë. Që e duke thonë? Mu më mi thonë. Ku mi thonë kujtë në rrugë, pjëthë le pjëthës, tak, tak, e se qkullë. Jo, kur është, ja thua, amë ti pjëthë po këshu. Në Francë, mi thonë kujtë, apo në Belgjikë, mi thonë kujtë, se kanë problem. Që a thua, për fare. Po këtu në Shqipëri të kërset dajagu. Do të me ditë të rrugë me edhe merdë, po të thushë burë, pa thushë Shqipë mutë, këtu fofendohen njëzë. Dhe jemi popullë që bëjmë si puritanë, ka të farë. Kjo është problemi. Si është veni, botë ku veni, vë. Po do bësh edhe emancipim. Do bësh, po? Si do e ndryshoj shtim? Pse nuk ndryshoj gjëra të? Si është veni, do bërë ku veni? Po do ndryshoj me kohë në burë, po se në ndryshoj direkt. Po më njëse me këtë ndoj principi, që si jo veni, po ku veni, ti si ndryshoj asë gjë, pra ngellin do ishim tani barbarë, borbonat gjithë. Shë më ndryshoj ze mirje në avla. Ja, po menimin tim na po ndryshoj, mi na shumë kena për shku shumë kesh. Po menimin tim shqiptar janë shumë mirë shusisive. Ti s'kesh për tim, tani që është shumë mirë shqiptar janë fakt. A shumë mirë shqiptar. Po s'kesh për tim plak, do na integrojnë në Evropë, ke për të patë.